Tani është koha si çdo të hënë, për rubrikën tonë të përjafshme pyetje psikologun e kuçdo herë, mundohemi të trajtojmë tema aktuale dhe të nevojshme për secilin prej nesh. Sot kemi zgjedhur që bashkë me Naim Telakun, i cili është këtu në studio bashkë me neve, ta diskutojmë atë se çka na bën të lumtur. Në fillim të vitit, sipas një studimi ku janë përfshirë rreth 149 shtete të botës, derisa Kosova rënditet te 33-ta sa i përket lumturisë. Por se si e përcaktojnë lumturinë, çfarë roli ka njerëzit dhe sukseset, gjërat materiale dhe shumë çka tjetër do të flasim pikërisht sot. Duke ju rikujtuar që edhe ju mund të bëni pjesë në numrat tanë të telefonit 038-620-600 e po ashtu 048-999-317 në Viber. Mund të na telefononi qysh tash. Naim, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që edhe sot je bashkë me neve. Ju lutem, është kënaqësi ime. Në fakt unë thashë që në vazhdimsi mundohemi që diskutojmë tema aktuale dhe një prej temave shumë aktuale është ajo se ku e gjejmë ne lumturinë, çka na bën të lumtur më saktësisht. Kështu që krejt në fillim, çysh mund ta përkufizojmë lumturinë? Në shumë raste lumturia ngatrohet me ndjenjën e gëzimit, domethënë gëzimi është ndjenja pozitive, gjendja pozitive emocionale, mirë po është e përkohshme. Ndërkaq lumturia është një gjendje emocionale pozitive, dëshirueshme, që dojmë, domethënë, më na zgjat sa më shumë. Domethënë momentin në cilën që jemi, kemi qef mos me përfundu kur. Që domethënë shquhet me një mirëqenje psikologjike, me një ndjenjë të përmbushjes, me përjetim të ndjenjave pozitive, me një qasje madje pozitive ndaj të tjerëve, ndaj rrethit. Me një nivel më të lartë të altruizmit, do më thonë, kur na jemi të lumtur, jemi ma pozitiv me të tjerët, japim më lehtë nga vetja, ndihmojmë, mbështesim me kështu me radhë, edhe do më thonë, muj me thonë që ndjenja lumturis gjithashtu e ndihmon edhe funksionimin e organizmit tonë. Kur na jemi të lumtur, është edhe imuniteti jonë ma i mirë, kur na jemi të lumtur, jemi ma aktiv në aspektin fizik, kur na jemi të lumtur, do më thonë, performojmë ma mirë në secilin aspekt, në secilin sferë të jetës tonë. Edhe teknikisht me një formë se një tjetër, për shumicën e njerëzve të botës, do thotë lumturia është qëllimi kryesor jetësor me plot të drejtë. Por kur ne e dim që ajo që po e përjetojmë nuk është vetëm gëzimi i momentit, ashtu siç e përkufizove më herët, por është lumturi, një ndjesi e cila e kemi brenda nesh. Në me thonë, lumturia nuk do thotë pa tjetër me pas një shkak momental. Gëzimi zakonisht e ka një shkak momental, një diçka që sa po ndodhi, ose do me thonë një lajmë që e kemi marë, ose një ndodhi, ose një dhurat, ose një ftesë, ose një qka do qovë, do me thonë e ka një shkak të aty për atyshëm, ndërkash lumturia do me thonë është mund të mosket një shkak specifik, mund të mosket një shkak momental, mirë për është një gjendje emocionale cila do me thonë zgjatë për një ko, ma të gjatë do me thonë edhe cila në shuan ose në karakterizon neve për një periud gjatë kohore dhe mujë me thonë që në gjendje të lumturis edhe nëse kemi sfida jetësore dhe nëse kemi krize dhe nëse kemi dështime ne paka shumë kemi një lloj rezerve emocionale, një lloj rezerve mendore dhe nuk në aprishët do me thonë disponimi gjendja mire emocionale dhe nëse balafaqohemi me të lashët të ndryshme. Lumturia në mos të modhë dhe është edhe dukuri kolektive deri në një farmose. Këtu po du më ndërlidhë me ato statistikat që i përmenën në fillim, dhe me thonë në matjet që janë bo, jo vetëm këto të si vjetëshme, po dhe matjet që bojnë edhe në vitet para prake, mu i me thonë dekadat e fundit, nivelli maj lartë i lumturisë është regjistruar në shtetet skandinave. Dhe me thonë janë aty disa shtete, të i përfshi Norvegjin, Suedin, Danimarkën, Islandën. Po, do me thonë, jenë vende qeta, jenë vende me stabilitet ekonomik, vende me stabilitet, do me thonë, social, vende ku njerëzit kanë sigurimet mira, ku njerëzit kanë sigurijet sore, ku nivelli krimit është shumë i ullët. Madje do me thonë, përkujdesja shtetit, kryesisht janë shtete me skemat të mira sociale, me përkujdesit mirë shtetërore, me nivel të ullë të krimit, pa krizat mdoja ekonomike, financiare të tjera, mas ne dhe më thonë shëndeti ose kujdesi shëndetësor është nivel shumë të natë që me kështu me ratë. Kjo dhe më thonë ndikonë që me pas një loj mirëqenje të përgjithshme paka shumë, pas taj dhe më thonë në nivel individual mund këtë faktor tjerë
cilët e përcaktojnë lëmëturinë dhe për cilët munim me fol tashmi. Sigurisht, veç kari, telefonata e parë, nuk e kisha alu në dhe gjatë me prit, kështu që po e prisim. Alo, përshëndetje? Përshëndetje? Jeni drejt për drejt zonë në studio noa, cila është pyetja juaj? Po, përshëndetit. Do është vetëm një pyetje, me ditë ku po nënë mjeko, edhe ka në i numër telefonit. Faleminderit shumë. Mund t'ja lëm pas emisionit numrin e telefonit sigurisht, por vendin e punës mund t'a tregoj. Unë punoj në klinikën Empatia, është në Facebook, mundet me hymë e kërku në Facebook dhe me thonë klinikën Empatia dhe ty i ka gjitha dhonat ku mundet me bo termin ose qka të që i duhet. Do të thëtë klinika Empatia, zonë, aty mund të bëni pjesë, është telefonata tjetër, alo përshëndetje. Alo përshëndetje. Po, përshëndetje. Jam e ndriti nga Prizreni. Po, e ndrit. Cila është pyetja juaj? Psikologu në fillim tha që lumturia është një gjendje emocionale, por shpesh thuhet që lumturia është e varur edhe nga pasuria. Sa është e vërtet që paraja ose gjendja financiare të bën të lumtur ose në të kundërtën? Mungesa e pasurisë dhe mungesa e financave të bën jo të lumtur. E ndrit, faleminderit shumë për këtë pyetje. Besoj tash na imi do t'na përgjigje dhe do t'na bëjta kuptojmë. Unë isha duke të pyetur para e ndritës se çka na bën të lumtur realisht, i përmende shumë faktor të cilët ndikojnë në gjendjen tonë emocionale. A mi përgjigje e ndritit apo pyetjes tonë? Jo, po shkojmë tek e ndritit. Jo, nuk është paraja, dhe me thonë nuk është në ato top 5 elementet cilat na bën të lumtur. Me gjithë se nëse dhe me thonë pyetjen e ndritit, nëse jemi, dhe me thonë, pa të ardhura, nëse nuk kemi të ardhura me mbuluas nevoja tona bazike, nëse nuk kemi të ardhura as me siguru një mirëqenje jetësore për neve, për familje tona, kështu me radhë, dhe me thonë, na kemi një gjendje të varfërume emocionale, edhe pastaj nëse, dhe me thonë, na rritën të ardhurat, dhe me thonë, deri me një standard sa me i plotësu nevoja tona bazike dhe të familjarëve tonë, atëherë lumëturia jo në rritët në mos të konsiderushme. Por pësa të hermendojnë shumica njërzve që lumëturia, që parat e sielin lumëturin? Këtu përdu mu përgjigjë, dhe me thonë, pjesa e dytë e përgjigjës është interesant, dhe me thonë, nga gjendja zero, nga gjendja varfrise, krizës financiare, deri në nivel të ardhurave, dhe me thonë, neve në rritët lumëturia. Mirë për nga të e tutje, neve mui me i rritë të ardhurat, dhe me thonë, sa do që i rritim të ardhurat, lumëturia jo në betët në nivelin e mjejtë. Dhe me thonë, nuk përmirësot edhe matutje gjendja emocionale. Pse ndodhë kjo? Kjo ndodhë kryesisht përshkak se me rritin e matutjeshme të ardhurave, në rritët edhe risku, në rritët edhe stresi, dhe me thonë, në rritën edhe të lashët të ndryshme. Pastaj, dhe me thonë, për kur rritën të ardhurat, në automatikisht hi me një loj gare, me një loj kompeticioni me të tjerë të kështu me ratë. Me fjallë tjera, dhe me thonë, është rrezik shumë më madh me bo aksident, me një kjerë, dhe me thonë, ku ta di, 100-200 mjerës, sa me bo aksident, me një kjerë, dhe me thonë, 5 mjerës të tjera. Po, atëherë, që kanë bënë të lumtur? Studimet ndryshme kanë bo matje të ndryshme, dhe me thonë, për lumëturin. Fillimisht duhem me përmend që lumëturia në deri një farmosë është e lindur një farforme, dhe me thonë, gjithë se cili prej neve kemi një loj dritare, ku mujnë me varju emocionet tonat, supozojmë 3-4 shkallë e kemi, dhe me thonë, të trashëgume, të lindur, varet shumë prej ambientit në cilin jemi rritë, dhe me thonë, varet shumë përshkak se ambientin e vena përcaktonë most ma dhe vetëbesimin edhe vetëvlerësimin tonë, edhe so ma e lartë që tjetë vetëvlerësimi edhe vetëbesimi, atëherë gjasa është ma ma dhe për me qenë të lundur, mas ne varet most ma dhe dhe prej, dhe me thonë, vendit ku funksionojmë, perspektivën ekonomiket e tjera. Ndërkatë sa i përket aty një faktor vjetësorin bo studimet të ndryshme dhe një studim që është bojë cili ka përfshin një grupë shumë të madhët njerëzve, është bojë prej një psikologu të njërë, është Martin Seligman, ai, dhe me thonë, ka shku dhe ka hullumtu stilin jetësor të njerëzve të lumëtër dhe ka dalë që jënë 5 faktor kryesor që i karakterizojnë, dhe me thonë, njerëz të lumëtër. I pari është aftësia me u kënaqë me pak. Dhe me thonë njerës të lumëtur nuk jenë ata njerës që presin më bodh diqka a modhe me qenë të lumëtur. Nuk jenë ata njerës që thonë ta kry fakultetin se ka më lumëturu, ose dhe me thonë nuk
thonë ta gjej punën nëse ta bëj ato ose këto, mirë po njerëz që janë të lumtur, janë ata njerëz cilët me nxitëspresin me orën e pikafën në mëngjesit me kolegun, me nxitëspresin me këqyr ndeshjen e futbollit në fundjavë, me nxitëspresin me hunger dark me familje, domethënë gjejnë knatësi në pak, edhe kjo është edhe folklor. Është edhe domethënë edhe në popull shpeshherë thuhet se duke qenë se i kemi 5 elemente na im, ta marrim telefonusin që është duke prit kogja moti edhe të vazhdojmë andej me 4 edhe të tjerat. Alo, përshëndetje. Shëndet. Përshëndetje. Alo, Mirina. Po? A jeni ju atëve? Po, po, në ATV, drejt për drejt jeni, urna zonjë, drejt për drejt në studio në. Ju uroj anali ka edhe ma e mirin. Po ju ndëgjoj shumë pak, cila është pyetja ju a i zonjë? Më tokë që thajë për ju jeni kanali ma i mirës. Po, na uroj diçka, na uroj sot, por që te shohim nëse ka ndo një pytje na telefonon pra besoj. Ishim tek elementi tjetër, ajo që e para ishte të knoqemi me pak dhe të shiojnë se cilin gjë në jetën tonë. Nëse nuk knoqemi ato që e kemi, nuk do të knoqemi dhe nëse i kemi gjithat mirat e botës. Njerës e lumë për dhe me thonë knoqen me atë që e kanë. Elementi dytë dhe me thonë është me pas me zhvillu një loj shkatsie që në ato që imi të e bonë, punën që imi të e bonë, aktivitetin që e kemi, qka do qoftë, gjërsa imi të bo dhe qka me harru vetë vetën, dhe me thonë mu shkrinë punën tonë. Jemi të njerës të luntur, ku ta dihën, e ledzojnë një roman, dhe me thonë edhe harrojnë kohën, e harrojnë sensin e kohës, dhe vetës edhe gjithë, qka dhe me thonë shkrinjën me kretë qanin që ato që në të e bo. Florenti, dhe me thonë, e dënë muzikën edhe kur është të e këndu kongën e vetë, nuk eksiston bota për të. Dhe me thonë, këtë deri sa e performon muzikën e të, e ti gjithë qka është muzika, dhe me thonë, që e bërë. Rja dhe me shpi bjenë që Florenti është i luntur. Ka gjasa që Florenti pak të ndërsa është të bo muzikë, dhe me thonë, ka gjasa që është i luntur. Pastaj, një element tjetër për lumturin është, dhe me thonë, që me bo ato që ka kuptim për neve. Dhe me thonë, mësë me vrapu shumë pas ku ta di të mira materiale, mësë me vrapu shumë pas garave, me qenë maj miri, me përjetu vetën konkurencet e tjera. Po qështë e dim që ajo të cilën, pas të cilës ne po vrapujmë, ka kuptim për neve? E dim për shkak se gjithë e cilë e kemi një historie personale. Dhe me thonë, gjithë e cilët në ka mungu diqka njëtë, gjithë e cilë e kemi pas një ondër të paralizume, dhe me thonë, një dëshirë të paralizume, ku ta di unë mjeku atje dhe me thonë me pas gjatë fëmiris një vlarë, një motër, babë, nonën, smut, edhe nuk ka mujtë me usheru edhe ka mujtë me u bo mision jetësor, dhe me thonë një ndihmu njerëzve të tjerë. Ti ke mujtë me pas një moderatore, një gazetare, dhe me thonë që ke admiru si kur fëmi dhe tash që kjo story ka kuptim për ty. Unë e në anën tjetër ka mujtë me pas nevoj me marë ndim për veti psikologjike si fëmi se ku marë dhe tash e kam dëshirë më ndihmu tjeve, dhe më thonë gjithë se cilë e ka një historie personale, edhe na dumi me ndjek qatë storin personale, dumi me ndjek qatë idealin personal, edhe punën që e bojmë me pas kuptim për neve. Nëse s'ka kuptim, nëse e bojmë për arsye rrethanore, na mundet më na pru shumë pare, mundet më na pru shka do qoftë, mirë për dhe më thonë nuk na bënd të lumëtur. Pas ta elementi 4 ka të bëj me vendosin e qëllimeve vetës dhe me thonë në jetë. Êshtë shumë e rëndësishme që na vazhdimisht me vendos vetës qëllime, qofshin të vogla, qofshin të mdoja dhe mjë qëndru mbrapa dhe me thonë aty në qëllime. Qëfore do qofshin qëllime tonë? Studenti mundet me pas qëllimin me kry 3 provime në afat, nëse e ka bo me plan, e ka bo me objektivi, qëndron mbrapa realizime qëllime të tyre, kur i realizon që ato qëllime, që të synime që e ka qitë vetë vetës, ka me përjetu knatësinë dhe lumturinë si kur me fitu lotës, si kur ku me ditë qka dhe me thonë me ndohë. Po ndohë këtë që po dhe me marrë të telefonatë. Qatë e kemi telefonuësën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Do është ta me bu një pytje? Po, pa tjetër, jeni drejt për drejt në studio na. Shpesh tutë mi me shprej lumturinë. A ka na indikim negativ nëse veç e mbojnë amrenda këto? Falimderit shumë, besoj na ime e kuptoj drejt pytjen. Po, dhe me thonë, lumëturia sa ma shumë që ndohat me njërës e tjera që ma shumë rritët. Dhe me thonë, kjo është e mira lumëturisë, është një farë mënyrë e mrekulia lumëturisë që kur ndohat me të tjertë,
dhe me thonë rritët. Por pse ka besime kur thonë që nuk po e tregoj, sepse më ndej po më dohë diçka e keqe? Sepse gjithmonë dikujt lumturia jonë do t'i pengoj, sepse gjithmonë dikush mundet me qenë ziliqare për lumturin tonë, sepse dikush do me thonë mundet me undjet që s'mundet me mri në gjendin pozitive emocionale që i kemi na, edhe pikrisht momentin kër na kemi shprejt lumturin tonë, do me thonë ka mujt personi X, Y me reagu negativisht edhe me na prish paka shumë qepin, me na prish paka shumë disponimin e tjera, mirë po kjo njeve nuk duhet me na ndalë. Dhe me thonë, njerës të lumëtur reflektojnë pozitivitet, reflektojnë lumëturi ku do që ndodhen, dhe sa ma shumë që reflektojnë, dhe me thonë, lumëturi, qa që ma shumë morrin pozitivitet në këthim. Dhe me thonë, lumëturia dhe gjendja mirë pozitive është edhe një loj frekuence, biofrekuence, dhe me thonë që njerës të tjerë na ledzojnë ato neve, edhe sa ma shumë që reflektojmë këtë frekuence pozitive, qa që ma shumë njerës të tjerë kanë me dasht me najtë me neve, qa që ma shumë njerës të tjerë, dhe me thonë, kanë me pëlqy shoqërimin me neve, kanë me pëlqy, dhe me thonë, pozitivitetin tonë, edhe na keme qenë edhe ma atraktiv, vetë pse imit lumë, përse sa nëse shimkon ma të bukrit, ma të pasrit e ma qka të qumë. Nëse i këthejmi tash kumbet me 5 elementet të lumëturis, du me thonë, ajo që mbet pa thonë të vendosja qëllimeve dhe ndjekja atyre është që nuk ka nevoj me qenë qëllime tonat mdhoja. Du me thonë, mujnë me qenë qëllime të vogla, mujnë me qenë qëllime me punu bashkën mirë, mujnë me qenë qëllime me ledzu një roman edhe mos me lonë dhe risa ta përfundojmë, mund me qenë qëllimi ku ta di me ndih mundi, kujtë diqka, mund me qenë qëllimi me qëndru mbra pa një dijete, një aktiviteti fizike që ka do qoftë. Ajo që ka rëndësi është që në trurin tonë, ne a kemi marrë një vendim një racionale, edhe sytë tonë po shojnë trupin vetën tonë të i qëndru mbra pa që di vendimi që i bjen të i qëndru mbra pa vetës, edhe pas taj do me thonë, na po mrim rezultatin që po e dojmë, edhe kjo po du me përsrit edhe njëherë shkaktojnë qaq tajim të hormonëve, neurotransmiterve të lumëturisi, serotonina, dopamina e të tjera, si kur do me thonë ku me ditë qka me pas fitu loto, ose me pas fitu një diçka shumë të madhe që e kemi dëshëruar. Rëndësishme është që naja kemi qitë qëllim vetës, kemi punu për të edhe kemi mbrit, do me thonë qatë sen. Lidhet edhe me atë elementin e parë që thamë që njerës të lumëtur knoqen me pak, kështu që dhe qëllime tona nuk ka nevoj me qenë madhore, dhe me thonë, mujnë me qenë qëllime shumë bazike dhe kanë me dhonë e veçat lumëturin. Se dia ki telefonot se në met edhe elementi 5. Po, mundë me i me diskutu, se përse dhe shta një pytje me e bo. Edhe elementi 5, dhe me thonë, e lash qëllime shtë fundit, përshka kësë është elementi maj rëndësishëm. Dhe me thonë, lumëturia mas shumë t'in lidhet me pasin e raportit mira shëqërore, me pasin e raporteve të mira njërzore, me pasin e raporteve të mira ndër personale. Ma dje njerës të matë lumëtur nuk e njerës që i përkushtohen vetës, dedikohen vetës, po e në ata që i përkushtohen të tjerëve. Njerës të matë lumëtur e në ata që gjenë kuptimin familje, që gjenë kuptimin e njerës që i dojnë, dhe me thonë që e harrojnë vetën për të mirën e të tjerëve. Dhe me thonë njerës të matë lumëtur e në ata cilët kanë ndikon, dhe me thonë që i kuptonë, i kanë ndikon, dhe me thonë që mujnë me qenë 100% vetja me ta, kanë, dhe me thonë, njerës në jetën e tyre me cilët kur janë me ta e harrojnë kohën, e harrojnë vetën e kështu me ratë. Njerës, dhe me thonë, që e izolojnë vetën, që nuk janë raporte të mira, kur po them të mira, nuk përmendoj do mos do shmërish, do me thonë me qenë vazhdimisht pozitive, mirë po thjesht raporte që kultivohen edhe mirë mbohen për periuda fatë gjatë, një njerë cilë do me thonë një matë lunë të nonën tjetër, njerë që izolohen, që nuk kultivojnë raporte, që kretë fokusin e kanë të arriturat personalet e tjera, mund të mbrinë gjithë qka, mund të bëhen njerës matë pasur të botës, mund të bëhen njerës, dhe me thonë, matë famshë, matë arriret e tjera, me gjitha gjendja tyre emocionale, mbi të aty ku ka qenë pa kur farë ndryshime, edhe në këtë pikë, veç edhe në element fundit, po du me shtu që, dhe me thonë, njerës të lumë të rëshquen që pranojnë jetën ashtu që shështë. Dhe me thonë, nuk është që ju ikin momenteve negative, nuk është që ju ikin përjetimeve negative, njerës të lumë të rëshquen, dhe me thonë, jënë të hopur për njarët e mira, për njarët e këshia, jënë të lumë, dhe me thonë, për të mirat që i bjen jeta, për sfidat që i bjen jeta, për të lashtet që i bjen jeta, edhe një farmjëri pranojnë në totalitet gjese cilin për tyre, dhe pikrisht kjo pastaj e hop rrugun me umarë mënyrë racionale, mënyrë të duhur, dhe me thonë me probleme dhe me zgjidh problemet. Njerës cilë, dhe me thonë, nuk janë gatshëm me u hopë ndaj sfidave, ndaj të lashtetve,
provojnë me shty problemet matutit, dhe më thonë nuk i pranojnë ato dhe pa problemet pastaj vazhdimisht rritën, të lashet rritën edhe vjen një ku kur e paralizojnë jetën e individ. E kemi telefonatë në tjetër, ajo përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, jeni drejt për drejt në studion. Dhe shta me pyt psikologun, sot diko njerëzit që i kemi në rreth me na aprish ose me na ndrejsh lumëtërin, edhe nëse ka ta tilë cilë të mujnë me na, po thonë me na aprish lumëtërin, që shme urujt për i ty, nëse që shme urujt lumëtërin tonë. Faleminderit shumë për këtë pyetje. Sa ndikojnë rrethi, e përmendit që rrethi ndikon shumë, por sa të tjerët munden me ndiku me na ul dozën e lumturisë neve? Në mos të modhe, do me thonë edhe dëshprimi edhe lumturia janë infektive, në kuptimin e plot fjallës. Do me thonë janë infektive edhe të konstatume në mënyrë shkencorë. Nëse na jemi të rrethumë me njerëz me atë që shpëthu tash në këtë gjuhën e rinis me atë vojbe negativ, do me thonë me atë disponimin negativ, me atë energji negative të tjera, ka disa senzor brenda trurit ton që lexojnë që ato dhe absorbojnë që ato dhe automatikisht do me thonë kjo nive në ndikon disponimin ton. Nëse jemi në mesin njerëzve që janë shumë të stresum, ka diçka do antena brenda trurit ton që lexojnë... Nuk e vrej, veç kur shkon të shpi, andi është ma i lodhën, ama nuk e din sakt që ka ka ndodhë. Na komunikim me njoni tjetrin, shkencërisht është gjithë që komunikimi jon mbi 80% është jo verbal, nuk është fjale a folur, për na lexojmë njoni tjetrin në bazë mimikave, në bazë shprejes, fëtyrës, në bazë pikrish që ati vojbit, që ati disponimit, dhe me thonë që je për mes shprejes tyres e të tjera, edhe që asoj energjis, dhe me thonë që reflektonë. Kështu që nuk ka dyshim që të tjert, mujnë me në ndikun mos të madhe lumëturin tonë. Që shë identifikojnë njerëzit që përna hullin dozën e lumëturis, dhe ata të cilët po e sielin një farë lumëturie njetën tonë? Të observu vetë vetën, dhe me thonë të observu gjandjen tonë emocionale, na automatikisht mundi me po që kur rëthomi me disa njerës, disponimi jonë, mirëqenja jonë, dhe me thonë bjenë, në onën tjetër, kur jemi me disa njerës tjerë, dhe me thonë disponimi jonë ngritët, pas taj të pyjtë vetën apo më rritë me qëtë njëra nuk po më rritë, shpesher na nuk kemi qef me kalu kohë me dikonat për s'kemi asë një arsye. Nuk e dim se s'kemi qef, ose kemi qef me najtë me dikon, me kalu ko me dikon tjetër, do me thonë, dhe pse nuk e dim për vete pse. Për me plëcu këtë pytje, shumë e rëndësishme është ato raportet që i kemi të afërta, që i kemi ma fat gjate, këto neve ma shumë në ndikojnë, do me thonë, disponimin edhe lumëturin, supozojmë nëse i kemi një person me cilën e ndojmë shpinë, një person me cilën e kemi cimerë, një person me cilën punojmë për ditë dhe tjera, dhe me thonë nëse kemi raporte shumë të afërta me dikon, atëherë nëse dojmë me folë me numra, 10-15% e lumëturisë tonë mundet me uvarë pikrisht për e tyne raporteve të afërta, dhe me thonë. E mira ishkon që nëse mundemi me e përgadit vetën për këtë gjohë, edhe mos me undiku shumë prej ty në raporteve, dhe me thonë, po me majtë vëmendjen të fokusum në dikun tjetër, me majtë, dhe me thonë, shikimin tonë ka ato qëllimet, cënimet tona që e kemi dhe ato që dojmë nëzirë brenda ditës, pastaj me u përpjek, dhe me thonë, që personin që e kemi përbol, nëse e ka qatë energji negative me lumë të ru, po theme, në farë mjërë. Po, është ma problem, na me përqu qatë lumë të rinë të këtë tjerët, apo ata me në ngrejnë edhe në atë vorbulën e pa lumë të rinë të tyre? Lumë të rinë është ma fuqishme se sa pa lumë të rinë. Dhe me thonë, edhe nëse dojme po në nivel të punës e trurit, të dopaminës, e të tjera, dhe me thonë, sa ma të lumëtur që jemi, kjo na jep një loj fuqie, kështu që nëse na përpichemi me ata njerës, dhe me thonë, cilë të nuk janë shumë të lumëtur rrëth neve, nëse përpichemi me mbjellë qatë energjin tonë, dhe me thonë, kjo funksionon. Të ke funit kjo në most modhe dhe mundëson punën tonë si psikolog. Supozojmë na si psikolog, nëse vazhdimisht e këshim rronë prej në asojnë energjisë që është pak ma stresuse, pak ma depresive të tjera, dhe me thonë nuk këshim mujt me funksionu, mirë po vazhdimisht përpichemi me mbjell në mjedisin tonë ku punojmë ose ku do qovë, dhe me thonë energji ma pozitive dhe kjo funksionon, mu i me thonë në shumicën absolutet e rase dhe mund funksionoj në se cilin rast tjetër. Janë zakonisht ata personat që në pak ma liderët grupit, ata dhe me thonë cilët ose të deklarum ose të pa deklarum, dhe me thonë janë pak ma dominantet të tjera, edhe zakonisht disponimi tyre pastaj e vendosë dhe disponimin e mjedisit, supozojmë një grup që punon e ju këtu bashkë,
është shumë e rëndësishme që menaxheri me reflektoni një disponim pozitiv, me reflektoni një qasje pozitive. Ndryshe është menaxheri, ndryshe është, tjetër është rëndësia qasjes pozitive dhe disponimit pozitive menaxherit, tjetër e një punëtori thjesht, pa tjetër që disponimi pozitiv ose negativ i menaxherit ka me ndiku grupin shumë ma shumë se sa e një punëtori thjesht ose i diku tjetër. E kemi një telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jeni drejt për drejt në studio na. Deshta të pysh mjekun, diçka kam pas inteligentën e kam shumë kam majt men. Mm-hmm. Së përgjë, tash s'po du me fol ma shumë, po është e vërtet që kanë diku vaksinin e trejt që e këna marë, apo ndikon që shumë po harrojmë sena, po kuptan. Pyte doko, diçka, së është rego me trunin tonë. Mm. Unë shumë ku majnë mene, ku para save vite, tash kur ka rarë dhe beso kur para 3-4 dite, bisedoj me dikot, mas 3-4 dite, harroj që a kumë biseduhe me kanë kumë biseduhe. Mm. A kanë diku këta, po në shumicin e njëzve, po në dëgjaj edhe shumicin e kolegve të mi, që i thojnë vaksina 3 kanë diku, apo kuptan. Veç deshta me pyet mirë, kënë është e vërtet që në kanë diku kjo vaksina 3, ajo, këto harresa që i kemë, së përdi që është më shprin në mënyrë, a vë këptan, këta doktor, vështë me pyetën, a është e vërtet, a së është e vërtet që shumë po harrojnë. Ju falinderit. Kjo së më kanë dohë kur mu, he, që kjo njetë, që me harrua, dhe, 3 ditë, 2 ditë e shoni kolegë të punës, dalë një diskutojmë, pim, kur të mas 3-4 ditë e pysmi që a kena bisedu, kena harrua. Shumë po harrojmë, a kuptan. Veç pyetë doktorin, doktorin kërkoj falje, të lutem, na trego, është e vërtet që kanë diku vaksina 3, harresa. Faleminderit, mirë pashmi. Ju faleminderit shumë juve për telefonatën, megjithëse nuk është ndoshta në temën të cilën po e diskutojmë, por edhe harresa të bën pa lumtur, nëse nuk e kujton se çka ke biseduar më herët, mundot me ndiku në lumturinë tonë. Harresa shumë e lidhun me gjendje stresuese, me gjendje anksioze të tjera, përdryso lumturia, përmirëson, domethënë kujtesën. Ka dhe edhe interesimi realisht i zotriut ishte sa ka ndiku gjendja të cilën e kemi përjetu gjatë kësaj kohe, sidomos vaksina e tretë, sepse kështu po aludon i krejt grupi shoqëror që ata e kanë. Do me thonë, une ka ra me ndëgju shumë raste, ka ra dhe me ledzu, do me thonë, spekulimet ndryshme, jo vetëm në Kosovë, mirë, por në vendet ndryshme të botës, edhe adresime zyrtare që në bo për mundësit, dhe me thonë që ka mujtë mi pos ndikimet, që ka mujtë mi pos vaksina në shëndetin mendor, ndër të tjera, dhe me thonë, është edhe harresa, pastaj në disa raste tjera është folë për një loj hipervigilence, në disa raste tjera, dhe me thonë, është folë edhe për një loj stresit e pashpjegushë mirë, po me ashtë sa unë e kam një huri, pra po duna me thonë që nuk jam kompetent, nuk jam personi thirë, me gjithse me entuziasmin që telefonusi e bon një pytin, shumë kësha po sef me pas një përgjigje, mirë po nuk kam dhe me thonë një përgjigje të konfirmume në këtë drejtim. Spekulime tila dhe me thonë ka pas nivel jo zyrtar edhe nivel zyrtar, edhe me vaksinat të tjera që ndonë në disa rastin lidhë me të lashe mendore, supozojmë edhe kur është dhënë vaksina për ebolën, edhe kur është dhënë vaksina për polion, është ndërlidhë me disa të lashët shëndetit mendore, është spekulu që ka të bëjë me shkaktimin e autizmit, supozojmë disa raste mirë, për prapë se prapë të mbetën në nivel të spekulimeve, une nuk jam i vedishëm për noj studimi cili është konkluzivi, cili është bjeni përfundim të konfirmum këtë drejtë. Do të tende nuk është diçka e konfirmum, nëse vaksina e tretë ka ndiku në harres, apo jo? Për një orin tam jo. Dhe me thënë për një horin tam, nuk ka studime të konfirmuara në këtë drejtim, me gjithse spekulime gjithandej botës, dhe me thënë ka, edhe prej rasteve, edhe nga përvoja personale, po edhe nga klientët që i trajtojt, dhe me thënë ka pas ankesa për simptomat të ndryshme psikike, ndër të tjera edhe harresa që ka ardhë specifikisht si pasoje vaksinës së tretë. Dhe me thonë, ka klientat cilë të nanku për rritjet e pashpjegushme të angthit, ka klientat cilë të nanku për rritjet e pashpjegushme të tinitusit, asë gjurëmës që kemi në vesh,
që shkakton angst, do me thonë, ka klientat cilë që në nënku për gjërat të ndryshme mirë, por nuk duhet me arru faktin që na vaksinat i kemi marrë me një kohë shumë stresuse, me një, do me thonë, gjendit pasigurisë lartë dhe stresi dhe pasigurijat e tjera, do me thonë, e vështërsojnë kujtesin, sidomos këtë kujtesin a fat shkurt për cilën foli telefonusi juaj. Dhe kjo mund ndryshoj me kalimin e kohës, apo jo? Po, do me thonë, kujtesa është bazume me një pjesë të trurit ton. Po që është lumturia ndikon në kujtesa për arres? Lumturia e rrit, dhe me thonë kujtesin, e fuqizon, dhe me thonë kujtesin. Kujtesa bazohet shumë me një neurotransmiter, është dopamina, përmena dhe maheret, cilër gjithashtu i ndërlidhën, dhe me thonë me kujtesin. Baza kryesore kujtesis tonë është dopamina, dhe me thonë somat lumtur që jemi rritët nivellit tajimit të dopaminës në trurin tonë, rrjedhimisht fuqizohet kujtesa, fuqizohet fokusimi, fuqizohet, do me thonë, aftësia për me zidh probleme e të tjera. Kisha dashtë në këtë pikë edhe me e përmen telefonusi, do me thonë, fjallën e parë që e përmenin në telefonat ishte që ka qenë, kam bajtë mendë shumë edhe ka qenë inteligent, edhe inteligenca lidhët, do me thonë, me lumturinë në format ndryshme, njerës që është quhun me inteligencë ma të lartë, dhe me thonë edhe me funksionim ma të mirë të funksioneve mendore, si të mos atyre që po i përmenim kognitive, dhe me thonë si kujtesa të shprejhurit, pastaj aftësia me zidh problemet e tjera, edhe nivellin e lumturisë e kanë pak ma të lartë, për kjo mund tjetë për arsyet të ndryshme, mund tjetë edhe për faktin që këta njerëz ja dinë vlerën shëndetit ma shumë, kujdesin ma shumë për shëndetin e tyre, kujdesin do me thonë me mbajt vazhdimisht vete në aktivitete fizike në ledzimet e tjera, kujdesin do me thonë që me ushqy shëndetshëm, kujdesin që me kultivu raportet e mira, me kultivu do me thonë shëtitin në natyret e tjera, cilat pastaj në mënyrë indirekte do me thonë ndikojnë të klumëtur. Ja në harru me përmenë fillim, e gjithse nuk është mesin aty në 5 faktorve të mdhaj, po edhe në shprehi ku na vazhdimisht bojmë aktivitet fizik, edhe do me thonë ku vazhdimisht ledzojmë, ku vazhdimisht e mbojmë trurin aktiv, lidhët most modhe me lumëturin. Do me thonë njerës të lumëtur janë aktiv në aspektin fizike dhe në aspektin mendor vazhdimisht, edhe kjo është shumë e kuptushme. Tu pas parasysh do me thonë që gjitha këto funksione kanë bazën në trurin tonë. E përmande ma herët që me një përqindje të caktuar të lumëturis, lindim. Po. Do doja ta shtjelojmë pak edhe këta. Do me thonë, për shumicën edhe të lumëturisë, edhe të depresionit, edhe të angthit, edhe të asoj se so shoqërohemi, edhe të asoj në mos të modhe që farë stili jetësorë kemi me bo, për herë e ma shumë ka studime cilat gjenë bazë gjenetike për gjitha prej këtyne. Edhe nëse na vazhdojmë me jetu në të njëjtat rrethona që kanë jetu prindrit tonë, atër na kemi me ndjek, do me thonë, edhe pak a shumë të njëjtin nivel të lumëturisë, nëse ata kanë vujt prej depresionit, angthit e të tjere, dhe na nuk bojmë kur farë ndryshimin e jetën tonë, kemi mi trashigun edhe na, do me thonë, ato probleme, ato qregullimet e tjera. Studimet kanë gjithë që, do me thonë, gjithë prej neve, e kemë lindi me një loj klase, me një loj dritare të lumëturisë, supozojmë për shemull lumëturia me qenë prej ne derin djetë, unë e muna me pas, ku ta di, do me thonë, atë predispozitën e lindur me mshku, me konë emocionet e mija, supozojmë ku ta di prej 5 derin 8, ti mund është me pas prej 6 derin 9, Loren ti mund është me pas prej 7-10, dikush tjetër prej 2 derin 5 e tjera, edhe pastaj varsisht prej stilit jetësor që bojmë, varsisht prej raportëm, ndër personale dhe me thonë që i kultivojmë, na silimi në, dhe me thonë, këto 3 numra, këto 3 shkallë që i përmendë. Me gjithse, dhe me thonë, këto janë studime cilat kërkojnë ma shumë kodë, dhe me thonë, me u përcjellë për një jetë të tërë, edhe me po se a mund te kalohet kjo loj dritare, se këto loj kufizimesh, me gjithat nuk ka dyshim, do me thonë që sikur për gjithë shka tjetër, edhe për ato se sa kemi me qenë të lundur dhe të knaqur me jetë, na kemi një loj predispozitit gjenetik. E kemi një telefonatësh të fundit, alo përshëndetje? Alo përshëndetje. Jeni drejt për drejt zoni në studio na? Falinderit që përshëndetje, u edhe në kafirin në studio. Falinderit shumë. Kam qenë klientin një kohë, do me thonë, në klinikë të një tip psikologike, gjatë që në ka bërë shumë plumë të rëve, ka në rëshu stili janë jetesës, këm bazë depresion pa klinje, e dhe do me thonë, në bazë
dy lindjeve kom pas depresion pas lindjes. Ka një vrej që gjalli i madh për shembull, është i predispozuar, është mjaft i ndihshëm, me vrej që në raste konkrete, për shembull, preket shumë. Dhe me thonë gjatë ma një, që shë sesu dhe psikologu pak ma herë, që është trashëguse. Qka, qysh do të vetraj unë, që unë gjalli du me thonë me bo, sa me sport, e mi përvalu gjithësit, me letësi, ose gjana tjera. Gjalli, sa për me sesu, është 7-10 në momentin, edhe veç qka gjithë është anë i pyjtë, në thonë që përë, psikologën se qysh me vetru, të me thonë qysh me kjenë gjani që me qenë pak ma i përqishë, ma i fort, mi përbalë ma ndes me gjana. Ju falënderit zonë për këtë telefonat, sigurisht do të merë një përgjigje tash nga psikologo. Na jemi të lutem, ta përmbledhësh sa më shkurt, duke qenë se jemi në fund të emisionit. Veç një sqarim të shkurt, do të thonë predispozita jonë gjenetike nuk do të thonë që patjetër duhet me u realizu. Na kemi një farë mënyrë atje në gjenet tona në një shtytje, dhe me thonë, të vogël për me shku me një drejtim, mirë për nëse jeta jo neve, dhe me thonë, nëse mbrime, po jetën tonë ndryshe prej asoj shtytjes gjenetike që e kemi, në mërrimë mësmi ekspresu, mësmi realizu që ato gjenet depresive, mirë për dhe me thonë, me bo një stil tjetër jetësor. Dhe me thonë, nuk është kufizim i shkru në guri gjenet tona. Por në anën tjetër, zonja thëtë që djali, sigur, e ka të trashëgu në një farforme, duke qenë se është shumë indishëm, është i prekshëm, edhe si kur nuk i përbaldon me letësi situatat me cilat përbaldon. Ajo që kisha rekomandu, dhe me thonë këtë rast, është që fillimisht me ofru shumë dashuri, shumë ngrohtësi, shumë aprovim fëmijët, na kemi pak, dhe me thonë, një rrim gati fëmijëve kur të gabojmë, mi qortu, mi do me thonë mjë gjithë gabimet e tjera edhe haroj me komplementu me lavdru vazhdimisht, do me thonë avyun me komplementu edhe me lavdru fëmijët e tonë gjatë gjithë kohës, pastaj mjë qëndru do me thonë me inkuraju me u socializu, mi inkuraju dhe me thonë me bo gabime dhe mi pranua dhe pas gabimeve, me i dashtë fëmijët e tonë edhe kur vjen prej shkollës e ka morë 5, për njëjtë me dashtë edhe kur vjen prej shkollës e ka morë 2, supozojmë, anë pse mui mi folë për notat mirë, po jo mi njëru nëse nuk bjen kur gjatë re, pastaj dhe me thonë me i plëcu kërkesat, nevojat edhe sidomos me muajt një komunikim të hapur, një komunikim të sinqert, një komunikim bështets, përshkak se vetëlirësimi dhe vetëbesimi gjithse cilit, mbit gjitha varet prej qasis që e kanë prind, dhe me thonë, dajneve, pikrish në ato moshat sa ma tërshme tjetës thonë. Falënderit shumë, Naim, që ke qenë edhe sot bashkë me neve. Kënaqësi për mua. Florent, falënderit edhe ty. Me kënaqësi. Dashur miq, do takohemi nesër nga ora 16. Miropafshim.